Tregon edhe njërë një primitivizm të jashtëzakonshëm. Nuk më pëlqen një situatë të tillë, Lorenz. Nuk mundet të zgjidhni. Nuk më pëlqen një situatë të tillë dhe nuk jam dakord. Shumë dakord. Shumë dakord. Bien dakord që jemi dakord. Po, edhe po them prap, kam apeluar, lutem. Kam apeluar qytetar, po them, duhet bashkohemi. Duhet bashkohemi. Duhet bashkohemi. Si bashkohemi? Kërkon operacion. Me vot, me kërkon kimioterapi dhe jo aspirina. Po jo me vot në një anë. Do të bashkohemi tani. Po pra, se thoni tani ju thoni që ne kemi jemi shumica dhe shumica. Pakica do të bëjë shumë që partia ka filluar procesin. Pakica do të bëjë shumë nga baza në qendër. Të shkojnë gjithë demokratët, marrin pjesë të zgjedhin me votë. Që gjithë të zgjidhen me votë, që gjithë në kuvend të 30 prindër zgjidhen me votë. Po jo me emërime, ti kthehemi si çish. Jo me emërime jo, të kthehemi të kthehemi ku ishim dhe pastaj të bëhet procesi, po them. Me votë. Jo ashtu. Me votë për të. Ka filluar procesi keni hapur? Ku na përjashtuat ne edhe komunistët në proces paralel? Jo, jo, mos tregu mua komunistët. Edhe komunistët kur fituan 24. Jo, jo, ju fituan. Pritni vitër, një vit pritën 2 dhjetor 45 i po zgjedhet. Se që su gjatë. Ju pa kaluar na përjashtuat, ju tregu komunistët. Ju pa kaluar as i javë, as dy javë, as i muaj të zgjedhje bam bam ti mbaroj shpejt. Ku ti prisim nga atje ku na përjashtuat? Ku ti prisim? Kush? Nga atje ku na përjashtuat ju të nesër në kuvendit. Ore, si mos, po çfarë, na përjashtoni dhe thoni na prisni. Ore, unë nuk kam qenë dakord se ka votuar herë, sepse kam deklaruar publikisht që nuk votoj. Lërmë se tani të gjithë dalin se ka votuar, kush ka votuar ditë smerë të vesh. Jo, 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 smerë të vesh. Po mos sy, se kam abstenuar dhe kam treguar votën time. Ose di fare, unë kam qenë atje se unë kam fat ndalu hyrjen, po përveç kësaj, të nesërmen e ditës që na përjashtuat, hapët ju procesin tuaj paralel, në të cilin shumori pjesa asnjëri ka ngecur. Kemi hap proces me demokrat. Lexoj vendimet që keni marrë. A keni hap proces riorganizimin bazë, zgjedhjen në bazë? Që jo, se keni filluar, s'keni bërë asgjë. Jo, nuk filloi sepse kemi kundërshtuar ne, grupi elementar, kemi thënë jo, s'ka gabim. Keni marrë vendim. Bëhet përçarje, kam thënë. Keni marrë vendim. Kemi thënë bëhet përçarje, kemi thënë. Po pse si thot kur për jashtë kemi kur për jashtë kemi thënë ndarsi, pse si thot? Ne edhe ty kemi thënë, kush e ka sigurisht. Ai kundërshtuar i vetmuar në këtë që thua. Jo, ke të drejtë, por je i vetmuar. Jo, jo, ka të tjerë. Po, po ku janë ata, më ylli duhet bëj 100 telefonata që të vinë një njerëz që si. Po ku ti gjesh më? Po skap, se shiko, se nuk i gjen dot. Shiko ja për shembull, ku vjen puna për vendimet e grupit ti kë pyet nga këta. Kush është përgjegjës aty? Shef. Kryetari i grupit elementar. Zotë Bej, ai është kryetari i grupit elementar. Do të thënë aty i merr. Aty ai është kryetari, ai është social. Është kryetari rekomanduar. Okej. Okay. Kryetari i grupit elementar po themi. Si jamin? Ai është. Dëzhur. Ora kryetari grupi elementar nuk është dëzhur, ora kryetari grupi elementar. Gabim. Po mirë, zgjidhet vjen aty që të zgjidhet ky apo do ri gjithmonë. Kush? I komanduar. Jo pyes dash. Ska kryetar të komanduar. Dash i thot kryetari grupi parlamentar. Kryetari grupi elementar. Kryetari komanduar i partisë këm. Grupi elementar shumë funksionon me kryetari grupi elementar. Dhe ai është. Ska kryetari të komanduar. Ska kryetari komanduar. Ska kryetar fare për tjetër për moment. Më vjen vërtet keq që ta them, po ka një mungesë të kuptimit të realitetit nga partia nga drejtuese e Partisë Demokratike. Shumë, nëse le të supozojmë se nuk ka ndodhur asgjë, le të kthehemi datën 26 prill. Partia Demokratike humbi zgjedhjet për herë të dytë, do ishte në opozitë për një mandat të tretë, që ishte hera parë në historinë e Shqipërisë. Në 26 prill Partia Demokratike humbi komplet dhe besueshmërinë në Shqipëri se do vinte në një pushtet. Patën pa ndodhur kjo gjëja që ndodhi me zotin Berisha, ne ishim të gjithë diskutimet ishin që nuk bëhet, nuk ka më mundësi të vi Partia Demokratike në pushtet. Pra më 26 prill Partia Demokratike do duhet të rinovonte, ripërtrinte gjithë elitën e vet politike, të gjente një vizion të ri, të gjente ca ide të reja, por do të ripërtrinte patjetër. Tani shko çan ndodhur. Ka një vit të ca që Partia Demokratike është duke humbur energji, duke u kthyer në një shfaqje të shëmtuar. Dhe çan do sot? Edhe në këtë krizë të madhe, zgjidhja që të gjithë propozojnë është mos ikë askush. Edhe zoti Sula thotë gjë, prit, ta mund mbaroj. Të bashkohemi të gjithë thotë. Kusë më thëtë? Se po Berisha duhet të kandidoj? Para njëherë, do kandidoj apo jo, kjo duhet jetë zgjedhje vetëm ekskluzivisht të Sali Berishës. Pra do të rihy në loj, do të rivër nderin, personalitetin, reputacionin e ti politike, gjithka për sëri në loj, për kandidat, për kryetar Partitë Demokratike, apo jo, është vendim vetëm i ti. Por është një vendim që mendoj që nuk mund t'ja diktoj as kush tjetër, sepse qartazi, duam apo s'duam ne, u vërtetua, jo vetë nga zgjedhjet e fundit, po dhe nga përpara, që vetëm ja forcë në gjendje të mobilizojë gjithë forcat e fjetura brenda Partisë Demokratike dhe ta nxirrte Partinë Demokratike nga stagnacioni, nga vdekja klinike ku ishte, është Sali Berisha. Na pëlqen apo s'na pëlqen, ndoshta mirë nuk do të ishte kështu për një person që ka 30 vjet në politikë, 78 vjeç, ndoshta do kishte ardhur koha që me evolimin edhe të jetës partive politike, të këshin dalë figura, forca të tjere që të mund të mobilizojnë energji brënda partive politike, me sa duket nuk që nga e thënë brënda partive politike në vodin tonë, si the,
Kështu që na pëlqen apo s'na pëlqen ai është i vetmi që arrin të mobilizojë dhe të ketë mbështetje demokratëve. Kështu që mbështetja u tregua dhe në zgjedhjet e 6 marsit që ishin më shumë një referendum pro apo kundër Sali Berishës dhe pro apo kundër Lulzim Bashës nga ana tjetër, kështu që është e qartë vullneti i Doshta s'na pëlqen të vjetë kështu të demokratëve dhe i elektoratit. Kështu është tani. Jo për Sali Berishën si personazh. Po për një parti politike pas 30 vjetës nuk ka forca të tjera që mund të mobilizojnë energji. Kjo është e trishtueshme. Atëherë kemi edhe një për zotin Kaso, a keni ju një bilanc? Ore, e vërtet, se pyes tani të gjithë që më vinë mua këtu, ose që vjen në studio të tjera, se kjo nuk është sekret, më zotëri, kjo vetëm në parti politike shqiptare, dhe sidomos në të ngjarja juaj, nuk të regohet. Ore, sa vete arja kanë ardhur, kanë nikur nga... Grupi parlamentar si është i... Kush është grupi? Të gjithë kanë ardhë, po smeret vesh, më jasë, dashi thot, jam dhe se jam. Kanë ardhë, të gjithë thot, më kanë ardhë, gjithë, ku? Kanë një kur... Të gjithë kanë ardhë, te partia zyrtare, dhe janë gjithë gatshëm për bashkim. Tani, në qofë se do t'i pyesësh këta, në qofë se do t'i pyesësh këta, janë apo si janë mesa i Berishës, shkurt, veqar, nuk ta pohojnë të gjithë. Po të mua se këtu e... Por të gjithë kanë ardhë të partia demokratike. Ka thashën një... Proces të saktuar. Këtu ndodhin gjëra shumë të arbitrshme dhe po ta marrim në mënyrë shumë të thjeshtë edhe për publikun. Ne i tan më ndjek ndoshta e kam gabim këtë të sjell një shembull tjetër të asajoj, po sajoj unë një rast. U më hypi mua tani dhe mora vendim, mbrolla një se fuqi të mbledhin kanë këtu. Njerëz për shembull të veçantë kanë fuqi. Për shembull kanë njerëz këtu nëpër partitë politike që kanë një parti, kanë edhe shumë frym. Mira frym. Toma, për shumë, ose tjetëri partia republikane, nëse ka. Edhe më hypi mua tani dhe mblodha unë njërës e dita, bëra dhe unë një kongres dhe qoje unë për të regjistruar. Edhe një gjyqtar tani thot, Partinë Demokratike ka Ylli Rakip. Ma jep mua. Ju sishit aty, fare në bedhe. Ju kini të drejtë të ankimoni këtë gjithani. Për një gjyqtar që nuk është dhe mirë nga mendja. Ma dha mua. Tani ka disa nonsense kjo paradigma që ju shtroni, shëmbulli që ju shtroni për ata që në ndjekin. E para njerë nuk ka gjyqtar të papërgjeshëm në Republikën e Shqipërisë. Gjyqtarët janë gjysë ma joqi, kjo zonja Jurikim me komisione drejtësisë këto me vetë. Atëre, ata që kanë ngelur në sistem, po pritë se s'ka... Po dhe kjo nuk është bërgë tja. Nuk kanë baruar fjallë. Nuk ka gjyqtar aq të papërgjeshëm në raport me personalitet në ti dhe me karrierën e ti dhe me proces në vetimin që pret, që të bëj një gjyq pa fakte, pa prova, pa dosje, si që pretenduan fillim. Pra që kjo nuk ndodhë dhe nuk ka ndodhë. Dhe për këtë provë... Jo, unë jam totalisht gabim. Jam në një budallëk timi. Të lutem. Ne si partitë demokratike nuk do lejonim kur... Të lutem, një gjyqtar mori vendim dhe e beri këtë. Tani unë... Ti s'ketë drejtë të apelosh të gjithë. Tani kjo nuk ndodhë për arsye se përveç kësaja, ne si Parti Demokratike nuk do lejon... Jo, kam thirë avokatin. Po, ne si Parti Demokratike... Jo, do flas ti, po pasi ti ka avokat, se kam thirë avokatin, po mbetin në Skype avokatin. Ja, sa të mbërë, ne si Parti Demokratike nuk do lejonim kur që të zhvilloj një gjyq, ose një seancë, ose qëfar do lojgje e ne emër të Partisë Demokratike, dhe ne të mos ndërhynim me kërkes në këtë proces gjyqësor, me cilësin e palës tret ose ndërhyrësit kryesor, pra nuk të linim ty me gjyqtarin vedër që ju thoni që ta nuk kanë të drejtë dhe bënit... Nga që nuk jam palë, nuk kanë të drejtë. Sigurisht, për thot ligjë, se themu. Dorian, më thetë kundër të nërën e kaluar. Spjegoja, zotit Kaso. Zotit Rakipi, gjithë të ideja është që gjykatat shqiptare nuk është se kanë zhvilluar në i praktik lidhe me partit politike, por ama kanë zhvilluar praktika lidhe me subjektet ngjashme, si që janë sindikatat, si që janë organizatat dhe shoqërisë civile, fondacione, qëndra, shoqata, etj. Ka një praktik gjyqësor. Që është të vërteta, subjektet interesuar, jo vetëm palit në proces, sepse ky është një proces pa palë, regjistrimi i një vendimi të një organizate, po partia, po sindikate, nuk është detyrimisht të më thënë bëhet gjyqë me palë, se nuk bëhet gjyqë të raste, bëhet thjesht një regjistrim. Dhe një palë interesuar, cila mund të pretendoj se është cënuar nga ky vendim, mundet të bëj dy veprime, ose do ankohet ndaj veprimit, ose do ta lërë të regjistrohet ai, por mund ta kundërshtojë regjistrimin në një moment të dytë. Pra mund të kërkojë çregjistrimin e një vendimi të marrë. Pra domethënë ka dy mundësi në rastin konkret. Nuk besoj se është rasti që do kufizohet thjesht me qenien pal apo jo. Por ama ato çfarë ligji parashikon pak në praktika gjyqësore, çfarë parashikon rast në organizatave dhe sindikatave, parashikon mundësinë e palës interesuara që të ankohen ndaj vendimeve të gjykatës.
Dhe, pastaj, nëse ky ankim është i bazuar, nëse ky ankim mund të jetë bërë nga persona të dur apo të padur, qoftë është bërë brenda apo jashtë afateve, i takon gjykatës apelit ta vendosi nëse është i pranueshëm apo i papranueshëm. Jo, nuk është kështu, totalisht gabim avokate dhe ka dy momente që kërkoi ndjes, por nuk është ashtu. Atëre ligji. Atëre mund pa thoni u 442, po themon 442 fraksion A, ankimi. Ankimi është akti me cilin palët ose pjesëmarrësit e tjerë në proces parashtrojnë kundërshtimet e tyre ndaj vendimit gjykatës e tjerë e tjerë. Pra, o pal o pjesëmarrës në proces, siç e thot ju. Nuk ka pal të interesuara që lindin mbas procesit. Pal i interesuar duhet të jesh pal në proces, të bësh kërkesë për të qenë pal i interesuar, ju e dini fare mirë. Me ndërhyrje kryesore, dytësore, të thirrësh palët e tretë etj etj, ose ti jesh pal për efekt ligjit, kërkesë cilin gjykata ose ta pranon dhe të legjitimon si pal, ose s'ta pranon gjykata kur e ke bërë në kohën e dur, dhe atëherë të lindet drejta ankimit. Nuk mund të jesh pal mbas pilafit. Mbaron një gjyq, kujtohesh ti jam dhe un pal dhe ta ankimosh atë vendim. Të bëj një pyetje thatë ju, një sekond. Mund të bëj një pyetje. Ja, ta bëj dhe avokat, ja. Kisha dy pika. Mjeti që thatë ju që mund të kesh i gjyq themeli për ç'regjistrim, pastaj është gjë tjetër. Dhe nuk është ky rasti, por ky është rast ankimi ndaj një vendimi. Është njësoj si ankimi në thonjza që është paraqitur sot, sikur ta bëj Zoti Rakiplari, Zoti Vangjeli, kushdo tjetër. Të njëjtin efekt ka krejtësisht për efekt gjykatës. Së dyti, këtë çështje nuk e ndan gjykata e apelit. Qofse shenjë neni 450 të kodit procedurë civile, parashtron rastet e mospranimit të ankimit. Dhe ligji thotë që ankimi nuk pranohet kur bëhet jashtë afatit, kur bëhet për çështje për cilat nuk lejohet ankim, kur bëhet nga pal të cilët nuk legjitimohen si pal. Dhe këtë çështje përpara se ta zgjidhë gjykata e apelit, e verifikon gjykata që ka dhënë vendimin, në rastin konkret gjykata e Tiranës. Pra jo detyrimisht çështja shkon në gjykatë të apelit, por çështja i nështrohet një verifikimi paraprak nga gjykata që ka dhënë vendimin, që është gjykata e Tiranës, e cila nëpërmjet një gjyqtari që do të përzgjidhet në shkollë, verifikon një pal si janë pal. Pra, a quhet disponim ankimi, kjo që ju tha tani? Urdhëro? Ky është rasti tipik i disponimit ankimit, apo jo? Pikërisht. S'ka shku që është në gjykatë. Disponim ankimi, po, do bëhet, do verifikohet nga dikush, apo jo? Po tjetër. Po jo nga gjykatë e apelit, po gjykatë e shkallës parë. Po, derisa të bëhet disponimi ankimit, po? Dhe nëse varet rezultatet se si del disponimi ankimit, prapë se prapë, vendimi në fjalë i regjistrimit të konkret të veprimeve të bëra në 11 tetor nuk ka marrë ende formën e prerë, apo jo, në një farë mënyre. Nuk ka marrë formën e prerë për hir të praktikës pa rregull gjykatës Tiranës, për sa kohë që unë si palë vetë me kërkuese në atë proces kam deklaruar e kam bërë dhe me shkrim gjykatës që unë heq dorë nga e drejta ankimit për sa kohë që gjykata më ka pranuar gjitha kërkesat. Kanë një praktikë që e kanë më shumë për të mbrojtur veten e tyre, thonë të kaloj afati ligjor, që është në...